Ura do të hapet për të gjithë trafikun më 20 janar 2017, kështu thuaj në dokumentin e publikuar nga Bashkimi Evropian në UEFA-shën zyrtare. Pas diskutimeve të gjata të dy kushtit të vitit 2015, në atë kohë që ministra për dialog Edita Tahiri dhe kryenegociatori Marko Gjurić, sipas dakordimit të dyja vendeve ishin rënë dakord për detajet e fundit të mbetura për zbatimin e kësaj marrëveshje të dialogut. Në dokumentin e titulluar Dialogu ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian zbatimi marrëveshjes për urën e Mitrovicës, thuhet se është në horizont dhe ai do të ishte simboli normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet serbëve të Kosovës, shqiptarëve të Kosovës dhe komiteteve të tjera. Tutje theksohet se rivitalizimi i urës dhe rrugës Mbreti Petar do të kontribuojë shumë në lehtësimin e kontakteve ndërmjet të gjithë njerëzve të Mitrovicës veriore dhe jugore, dhe kështu do të kontribuojë në shkëmbime dhe mirëkuptim. Ora dakord që do lëshohej ileja e mbetur e ndërtimit dhe se rivitalizimi i urës së Mitrovicës dhe rrethinës së saj do të fillojë me 14 gusht 2016. Ura e Mitrovicës do të hapet për këmbësorët dhe automjetet në të dyja drejtimet në përputhje me rekomandimet e vlerësimit teknik dhe dizajni arkitektonik rënë dakord të dyja palët në qershor të 2015-s. Punimet e ndërtimit të urës do të kryhen duke hyrë në kantiere përmes rrugës hyrëse jugore. Ura do të hapet për të gjithë trafikun më 20 janar 2017. Po ashtu në atë kohë ishte planifikuar që një grup pune do të monitorojë dhe shqyrtojë rregullisht së bashku me të dy kryetarët e komunave kushtet mbizotruese politike dhe të sigurisë në komunat gjatë dhe pas procesit të rivitalizimit.